Erdat në Suedi, si sindijet njeriu, kur shkel në një vend të uj për herë të parë? Po, una që kam andru nda një herë të emigrojnë në Suedi, unë para se të emigrojnë në Suedi, unë kam jetu në një kohë në Francë, në Paris, 6 muaj ditë, pas taj kam jetu në New York, një vetë, kam pasur edhe siguruar punën dhe gjitha tatoj kam shku për tu këthy në vendindje. Tani, minajmë unë pikspari nuk e kam pas fare ndërmen që të ri në Suedi, ishte një ikje të thema shtu e përkoshme që të më shifrësha dika prej asaj që me kanosej, edhe me ndoja 2 muaj, 3 muaj dhe do përmirsohej situatë në Kosovë dhe si intelektual thash ne kemi për detyrë dhe me ndoja që duhem të kthehem atje.